تست ليديز راني تدشو دسمور اندرورا فاميليا سباشي زطري نوة بزونيا غيرا من فات مارتيسة من أنتومي بي مغدالينس فاميليا مريكاي من فات مارتيسة من بايزس دوت مرتور دي ييت جات دي فاميليا بي ميتسي تريشم نامن تي بيراكتاريت نوة بولاكايت نامن تي كومارس دومينيك دي دريكلس البولينا سباشي نامن تي كيبيت موسيكور نامن تي هوتيليت وايت غاردن ورين nga zemat kërë e bukur. Dukuruar shëndet në familjet e juja, uftoj gjithë në mbale, si që kemi traditë e zakon, dukuruar shifti tri, gjithë mija dhe kësaj bote. A ka mësini duar të kitje për shifti në rivë lukët? Falim deri shumë. Thank you.
Thank you.
Maestro. Hajde lutem rrethin sa më të madh. Nuse. Nuk dorzohet Antoni Asnet. A dorzohesh ajo? Kapak. Kapak, okej. Kshëni qika që ka rritur nona, valzojnë nusja me dondrin. Për juve tjeri ju kshënut nuk i të kam rrethin sa më të madh minute. Hajde, shkojnë. Qyri një soqe që ka rritur nona, oj, oj, qyri një soqe që ka rritur nona, oj, e ka velinoj për dy kolona, oj, oj, pas ka velin, oj, për dy kolona, oj, hajde, shkojnë. Oh,
We'll be right back.
Azalart. Ku janë Azalart e Tomit? Hajde Azalart. Lume, lume Azalart po vaj, tipi në sonde e vardoj. Lume, lume Azalart po vaj, tipi në sonde e vardoj. Osa gazem, osa se më ham, aza tipi në vardoj nam. Osa gazem, osa se më ham, aza tipi në vardoj nam. Bravo Azalart, bravo.
Okay.
edhe ku po knojna, sot e me vëmete, edhe ku po knojna, sot e me vëmete, sot e bashkë me gazin, do ta këti vete, sot e bashkë me gazin, do ta këti vete, kame, kame, si. Shaka nuk se ne kërmen
Yeah.
ju lumshin kapë. Të dashur dasmarëm, ju kisha lutë në këto momente të jenderojnë podiumin vetëm nusës e të dadrit, është ceremonia prerës e fortës, andaj ju kisha lutë i duar të kini të fuqishme për Antonin edhe nusën Magdalena, shumëshin për jetë të ëmër dhe të gëzuar. Pra në vazhdim ceremonia prerës e fortës, ju rëjmë shëndet dhe gjithë të mirat, shumë për mbetë.